Jo, jo, korrekt që Shumë kon. ftoft mrena. Vetë që nuk qa të do pjesë ku... ku qa Labit, vallaj, labit, sa herë ja kthej isha ja kum pa 8 me 2. Do Labin e ke, në replikë e ki mytë. Dajmadhe, lutem. Pyetja ndryshe ju ka parashtru, ndryshe Unë ja bëjsha, labi, këqyre. Dhe keqardhje, po e vërtet. A dim se labi i pyetje, se nuk din që më përgjigj. Interesant, ma, I mungon. interesant që ty Edhe që shumë. Klodi nuk ka pas qere më namë. Dje ka një Po shkim kom të krejt. disponim hiq. Një shkim të konë. Unë jam Nuk ka kanë pas dispo, unë jam qere. kanë disponim. Unë edhe ti. Ju djeni edhe jeni duk bukur shumë. Ajo ka një shkim vëlla. Po nëse janë pyetjet e rana. Se pyetjet bash aty ku të prekin publikën a ki po. A Mu ki s'm po? kam prek. A tha publika, tha ndjenat, tha na pishofmi se kite. Nuk ka me të prek. Publika ta e përgjigjen indirekt. Jo, Klo, jo. Qysh jo. Aty ka pa diçka publiku që e ka pa Po aty. normal. Qa për të thamë, jep përgjigjen indirekt nëpërmjet pyetjes. Përgjigje janë ato. O derën kush e Sa po thojsh, e, sipas te Ardit, përqindja publikës e këshyrë, do më thonë, regullisht Big Brother, e sa përqind Prime-in? 70, Pra, Prime i shifet 100%, po një sen duhet mos me harru, 100% në bazë të pyetjeve që po vijnë, njerëz pyetjet që janë par, që parashtrohen janë shumë, janë shumë pyetje me detaje. Unë e dalë që si kom thonë djenë vesh, Nuk i- ej, Detaje sot është ka ajo. orë, ej, Ajo vesh. është detaj, detaj është. Ajo do më thonë 7% e përcjellin për ditë, e ata në 100% Prime. Prime fokusi është më i madh. Po të po, Pyetjet janë përgjithësi nga njerëz që janë të rinj në moshë, Po, që i përdorin më shumë rrjetet sociale. po, Po që unë shambull, Se sa familja, po themi, Fakt. babai, nëna, Fakt. po, do më thonë ata nuk e kuptojnë lojën, s'u e kuptojnë, s'u e kuptojnë Jo, trit. vaj, po them nga vinë ato. Unë Allah di se baba jam Big Brother, pi sa bajt të në pra me Shef vëjës. pra, po nuk rri, po Nuk rri. themi në Instagram që të shkruaj pyetje për Ah, banorët. ja, ta Këtë po them. Dakor, tje. Në këtë Që ta unë nuk i sens. besoj vota o Instagramit, po më vjen keq. Unë i Edhe besoj vota o unë- telefonit. Po, Ata jam, gjithmonë kam thonë. po. Ti mundesh me pas një ndi, një video se i ka 35 milion views. Se u konë fani. Po. E këshyr njerëzit. Po s'do Shumë më thonë se vërtet. që 35 milion views s'ka vlerë si nështë 1 milion e një, një, një speaker e një prezidentit se ka thonë një, një, një mendim edhe kanë po nështë veç 1 milion. E të kuptu? Po, po, po. Du me ditë se cila ka vlerë e cila s'ka vlerë. Quality, quantity. Ajo ma shumë quantity. E quantity ka se i ka 50 milion views. Ata du të më rujt Instagramit. Quality o këtë ndryshe. Ti a ki po, e vit një ustë, ai ka yje botës se si kanë as 5 milion followersa. E ka një influencer se i ka 50 milion, po atë yje në botës tani këtë bota. Ajo aron. La italiano. Ma më që të po shihat. Ase, pa më nësë që Po, apo po, Që të po shihat. po të se po dojë, po dja bajshin pishi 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 ditë. E qëta se vlerëson publikun? Edhe shta Benita, kujdes mikrofonin. Dje, Vaj 3-4 madhe, herë i thej- mikrofonin që te kam. Dje, s'ke që apet i në katër thash sa Ludës. bajt, kujdes mikrofonin, i kish ku Eliona, Unë aty menoj që bajshin. publiku qëta se vlerëson. Sa keni fejnë gjumë ju? Dje lugë me qu, mi janë thonë sanet ma të këqija njëri tjetrit i liga, nena, kënena vene që kanë thonë mes njëri tjetrit. Edhe sot me nejt, ta ndodh, po, me nejt, Jo, në ma shumë u çudita në 5 sabajt. Unë ma shumë u çudita në 5 sabajt, apet e, Eliona me Klodin aty në shtrat edhe 3 4 10 herë i ka thonë kujdes mikrofonin. A nuk e nish ju? Jo, kam mo. tjetër. Po, më qysh jo? jo nëse kum një. Më do këtë diçysh që di. Valla kesh ti u bërdit të dy, po sa s'jam mirë, as i kam gua, s'm ka interesu betohem në zot. Po veç se janë nalë bili bili një gjysore. Qyre, vjen, vjen një moment më kur gjithçka kalon banalitet. A ç'është? Edhe nuk don edhe... Pasha zotës si ngova, A din- unë nuk u çova kështu, po më du Ngon edhe gjumi. bosh kishe s'po ngon. Kot, thom një herë, dy herë, tre herë. Hë? Po duhet mi respektu rregullat e, e të thot një herë në rregull, na njerëz jena. Po kur thot 10 herë, e ti nuk e ndryshon, mu më doket çudi. Mu mu ma shumë më doket çudi edhe Klodi që thojke. 5-6 herë kujdes mikrofonin, kujdes mikrofonin. Jo kujdes, kontrolloje. Jo kujdes, kontrolloje. Kontrolloje bjen së tunia, dakord? Po, Se njerëzit janë jashtë si shohin këto sene. S'kam për transparencë me publikun. Nuk ka fair. Unë tash. Edhe unë kam qef boll ka me fol tinza me dikan. Po S'munesh me mu. Ku po thot një herë më ndryshoj, me një herë ndryshoj. Automatik. Mikrofonin s'ki transparencë me publikun. Publiku nuk është tu di çka tu ndodh mes teje edhe atij personit. Çka jeni tu fol. S'ki transparencë. Qysh njeri me të votu tani? Kur një kur publiku nuk e din ti çka i ke thonë. Publiku ka qef me kanë dijeni për këtë sene. Normal. Normal, gjana tilla janë të pa, papranueshme. Do më thonë me lojtar transparent nuk lunë rol, ama publikën s'ki qare. E do kam. Patjetër. Kush? Patjetër transparencë duhet me pasur. Çka? Me publikën. Jo, jo. A me lojtar nuk lunë rol? Jo, e ke detyrim të kesh transparencë me po. publikun. Jo, e vëlla i këtu shumica, po kanë, që tash në që të thash, po unë mikrofonin e jo, pata, po pata që e vështyme të thonë. Betona dalë sot në Isan Prime, bi 10 herë i ka thonë kontrollo mikrofonin. Po qitë sa, nëse nuk dalë, do të me cik na vetë, a dhe ko me cik? Jo, jo, që parës mu që ma afru Klodin tha diçka, unë e kallëzova me njerë qka ke. Po ti vete, unë është tash me njerë kallëzova qka qka më ka... Mos e nena, ka, kem të Ja, mo tash e kam pa. Edhe këta janë mësu dhe me fol. Vallai s'më që ashtu me fol kur një. Bëtohem një gjysore i kam i duhe. A më mi ngu si kam ngu. Bile s'më ka interesu. Vitë se po, thë ki kontrolloj, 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 kontrolloj. Bile, ajtë një herë me të thonë. Po këtë 5-6 herë, qysh... Nesër të atë CD. Spital më shumë. A, po të thash? A të thash? Në që zem duhesh me bro. Po të thash, po mirë ka dhe. Po ty tu ka damare tu ka... O, ballë, bre, mos përmeni që Më bjen të fikt. Pasha Allah në të fikt më bjen. Se jam shumë... O, Oj, kuku për mu të fikt më bjen lavë. Edhe për lavë të bjen fikt? Kujdes mikrofonin. Tamam. Pa i po ful sa në palidhje e prin lopën pulën. Ndërpreni me njerë. Qa doni me vesh sonte? Ta ndrojmë temën. Vjen. Bogji. Au harova. Juve ju vinë. Kuqe. Ta pini cigare dhe t'ja nisi të e kurosi. Të bëj gati. Ja, mos kalu me i kija? Roz. E kisha herë në fundit. A, to t'i kanë qu për qëtë javë? Të ki. Ja qojnë, Sot e kemi prime, sot dhe në tre, mu e men, ko më qenë prime. Jo, inshallah. Hajde mos më surda shumë e shumë. Ka shumë sane. Ka shumë materiale. Ece ka qef që shto. Ka shumë materiale, është zarfi, është eliminimi. Sa në gjithë mu dejnë pes. është finalja. E hongram. Pi me barë në diazepam. Ka shumë. Alo, ulin i të që. është më emocionuese të shpallësh finalisti nga pesë po themi? Edhe pastaj katër kush eliminohet, apo kush eliminohet dhe pastaj nga të katër kush shkon finale. Urdhëro! Çka mendon ti? O, po dur të ftofta, dur të Zemrën e nxehtë. Dur të Yki, çka mendon? Çka mendon? Hmm? Po them është më emocionuese. Kur ke pesë veta. Heq atë që do dali edhe katër për finale, Apo shpall finalistin dhe katër për dalë. Cila po thosh ti është? Kush jep më shumë emocion? Varianta e parë. Unë e tham emocioni ma i mirë është një herë mi dhonë finale, atëni eliminimin. Up, down. Ka më shumë emocion eliminimi. Kaka! Po, eliminimi Se finale, finale mund me shku dhe ta tre, në një tryshe. A eliminimi jo shumë i ronë. E qoftë se pasa... Nga njëherë ja qëllon të lutem. Qoftë se pasa zarf zi për një, do më thonë edhe dy dalin, a? Dakord? Zarf zi s'ka me... Zarfi për një, del ai që është zarfi zi. Po, do më thonë për dënim, e këta tjetë për eliminim. Si dihet ça bojnë tash. Varet ça kanë Jo, jo, po tham, pyta. Ose e shtynë për të hanën. Atëherë vendos vëllai i madh. Kanë e shtynë për sot? Banor, kujdes mikrofonin. Me kuptove? E vendos vëllai i madh. Çka u bo vardit? Ta honë ka Ne rrim dër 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 për gjëra që ka ca njerëz aty që Inshallah vjen e ditë se kemi me e nejtë kanë mjekën. tregu që janë njerëz të surprizave. Dhe respekt. Çfarë moto të jetës ki Ardit? falë, se s'të mujtë Motoja jame është. Dua Ludën. Shpresa vdes e fundit, edhe kurrë mos thuaj kurrë. Motoja, motoja më është... Benita është dashëria, dashnia. Që që se sa një pytje me ty, kesh ka gjuj me, kam pas plan tavelin me thyke me pasar pja keni pëlqim me Benitën, aj sena. E, tamam pu. E, që ate ke tamam. Vallaj, këtu vetë se ma bënë dje pytjen, që është njet gruja e Ludës, A, se kena lujtë në shtrat. Veç atë. Se kena lujtë në shtrat. A di se kena lujtë në shtrat? Me dojqen që kena lujtë me... Që kena gjiglu, para me no. Kam problem njerëzit. Pasha Allahin, po. A unë e Ludën e këqyri... Si vla. Si vla. Kallzom ti një pytje. Qa që të presh duhet me konë në tru diku. Në që pja fusin kanala pi korneri. Se tema ke për Elionën. E kallzojmë vetë vetën. Jo, tema u ndërlidh, se ke për Elionën. So, ajo kenë se s'po prish punë e sa në vene, nuk, po, nuk e lëndën dikon jashtë. Okay. Qëre na, për një me nuk e kena drejtën me fol për ndjenjat e asona jashtë, jo. po tash, kur po inkuadrohem temë, po folëm, edhe unë e thash. Edhe unë e thash, momentin që ti... Po se kompira dzime, për dzime duhet pa lëkur. Po... Thash, momentin që ti i hen në shtrat, i hen në shtrat tash, po del ram, po momentin që shtrihesh, afër ti, me një shtrat, normal që vallaj ku të sheh jashtë në së besoj që nijet mirë, Ludo. Jo. A jo? Unë e si famu nuk e menoj jo, që nijet mirë. mirë. telefon Pa marrë parasysh, a është edhe Aurora aty me Londrimin, a s'është. Kur të sheh afër. Është tjetër sen. Është tjetër sen. Unë isha një keq. Pasha Zotin e madhe. Një milion për qind. Ndrysho kur... kur a beson edhe kur shku me nguc me Dolqen, Klodin, te shtrati, u më ke me më kap, unë e ika. Nuk ma ban ndërgjegja, va me lënë me më kap ose me shku në shtrat. Edhe, edhe me lujt, nuk, si femër. Ma mirë del, ma mirë del. Unë nuk ma ban ndërgjegja. A, pëlqimi unë... Qashtu edhe duhet. As me lujt s'mu isha, ika. Qashtu edhe duhet. A ti kush tjetër mend se s'po pret. Mu, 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 thash që ajo përgjegja tina më çuditi, ku tha, tha, këtu tha, unë e kam qef me majtë raportin shoqnore. Jo, mu, mu më çuditi edhe që ajo... Qysh ti dush me majtë një raport shoqnore me një femër se ka pëlqim ty? Mu më çuditi që ajo... Do më thonë, pi jep, as peshk as mish. Mu më çuditi që ajo kur tha, kur ke pytja, çka nëse e dashura të thot me i ndërpre kontaktet me Elionën, qa do të bësh jashtë? Që tha kinsa, bëde nuk i detyrona kërkujt, se kom lidhjen toksike sa në vene ku ini ku dulën, menoj që okej, ti se ki toksike e krejt, po normal që do të me ngu Jo, të vallaj, unë po të dashurën. kallzoj drejt. Nëse te vetë se e don edhe ki dashni për qatë person, Unë një di. do të mi sakrifiku do sana. Unë një di, unë kam pas shumë femna shqiptare se kanë ardhur me nejq flokët, unë valla ma xheloze nuk ki. Pasha Zotin. Ma vllaçko, Një like e myt ki burrin. Dëgjom. Një, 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 Jo, ashtu, një, jo, një ama- follow, një follow, Jo, veç ku jo, thoj ki, ajo unë kallzojshin xhelozi e muzane. Çuditça. Xhelozi e smut është arma me pas xhelozi normal, jo. Unë thash, Jo, femrat me shqiptare, Ludo, i, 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 qysh i ka njiftu janë bukur xheloze. Po. Po nej, sa o smuta, nuk ka smuta, aty mirë ki, aty duhet. Po, po, unë e kam pasë për një like, për një follow, pasha Zotin, janë Po, po mëre, kërsh. ai Po, po. po, po, po. Ka, ka raste. Për njerëz që i njeh apo për njerëz që nuk i njeh? Qysh? Për follow apo like të njerëzve që njeh apo Po nuk që e nuk di, i njeh? nuk e di, do, ti veç për Zotën, Se për njerëz që nuk i njeh, ka një lloj sensi, se për çfarë që, po e bën gom, ë, follow një femër që nuk e njeh? ti ki, ti ki, Kur i kemi kesha, kur i njeh, kur A, prit puna, gom. etj, etj, është super okay. Automatikisht, Okej, po unë për Se shemb, njeh, për unë unë i Për baj qa do për unë i kam me Lind dyshimi, po, Po që ato po. femrat se i kam follow, krejt i kam pos, ose i ka- i njoh E prej. pra, Okej, e po pra. tash po të veson ty diçka. Ti je generacion ndryshe, ti e vlerëson veten. Ty ndoshta nuk të intereson frajeri jot ose ose domethënë dashnori E jot. le shëmtuar. I që këtë Da, dashnori qysh se më thotë vdiqe, dashnia? I dashur. I dashur. I dashur, Ecëm po. pranut. I dashur jot, i dashur jot ban follow se ti ki vlera, ti s'e intereson. Jo, jo, pse? Amo, Thuj- Jo, s'jam e thuj- të ide. Thuj, frajeri. Njerëz që që i njeh, që ka Jo, i punë, që dashuri është, mëse frajeri është okej. njëjtë. unë po të Që i kallzoj, Dashnori. Po njerëz, bë, femrat pa njohura fare, tani më fal edhe unë të bëj një mashkull të pa njohur, për çfarë po e bëj atë mashkull? Automatikisht e dyshim të Për çfarë po e bëj? Po, me njerë Çfarë më intereson? Me njerë të kisha pyet kush është ky e person. pyetja e dytë është Se s'është Vllai pjesë ma e babën jetës më ndu tonë dhe- trofimeve të A lutem. Me Kur njerë e del njeh, del si përfaqe Puna, si dikush fushës që tënde, që se di ka kush një është. mijë një arsye. E normal që E shka mendon reagoj. ti, shka mendon ti Ardit për dy çifte se kanë në Instagram bashk? Për dy çifte? Dy çifte që bapi. Dy çifte që kanë, ajo, ajo, ajo është, ajo është diçka pastaj mu duket personale, ajo është ka person, ajo është mosbesim. Diti ça menon për dy çifte. Ajo është kot fare. Dy çifti. Ajo është edhe, ose edhe sipas marrëveshjes, dhe çka. Dëgjo, kjo puna e këtyre follow e gjërave, oh. ideja është që mashkulli dhe femra, në qoftë se e ka në mendje, ta bën dhe ti s'merr vesh gjë fare. Eh. Por, është një lloj respekti që ti tregon ndaj femrës ose mashkullit tënd, duke qenë korrekt në edhe në rrjetet sociale. Për momentin shumë e du grunë se që qa ka ndorë gruje, jo të asi, ti bëj Aty ki fol, Hyki, aty ki fol 100%. Ti vadis lulet, ta lyj murin. Alloj, as, as, O, nuk e kupton, fare. As FBI. Fare. As FBI. Fare. Po e kanë men me ta bo. Ta bojnë valla dhe 5 pare s'jepin. Kjo s'vlen. Nuk vlen gjuje, sa djeshta me thonë. Ma i të parë zotën e kam macën. A, që ta shë pashë që e kom. Piano, piano, stringimi forte e stammi più vicino, se ci sto bene. Kush? E, po, është një kështu rrotullame e madhe. Na torturoi kjo thika, po varja. Qysh ka ndodhë, sa, sa pa lidhje. Qysh të ka ndodhë, po tham, qysh... Vlla, qa po i s'di. A s'ki besu, ha? Jo, me besu kam besu. Jo, më ki besu pak. Ha? Ki besu pak, apo? No. Unë po më duket që tre vjetë jam qëtu. Valla, s'ka, shka e, 14 ditë, atë sa shpejt heci. Jo, bo, a, e, a po duket shumë, shumë që e këtu? Po, po. Ma i shtre, ti ma stres, ma i stresumi kon me kushtrimi ku ki qenë në... Jo, më sot s'po marri. Në nominim. Jo, më sot. Sot ose 4 ose 1. Marin. Sipas pyetje, djem u dokën pyetjet e rana. Katër unë nuk i bëj dot bashkë. Unë e shumë ta mund ta çoj dy. Dy shkojmë shtëpi. Dy? Kush janë katër? Hajde, kush sipas te? E, bjerë ma thikën ta rregulloj pak ma mirë. Po lere be vlla, mos mos bjerë të. Po, po vendos. A çka lere, ajo vendos. Po një sekond. Një sen çka vendos. Ka zë me Hyki një Hyki, një sen çka vendos, thuj na mujna me fol sa dush. Po, Ata pra. i ka marrë pikën, lene. Pse është pak një çik më mirë? Jo? Hyki, pse po thosh dy? O, Sepse jam nuk më lodhur. rezulton që dikush tjetër të ketë bërë diçka për qenë katër veta. O, vlla, le Vetëm për ky dhe zotin. Benita, se tjetër. Qa reagimja? Po, vetëm aty po t'jenë më shumë veta. S'ka. Asi tjetër nuk më rezulton të ketë bërë diçka. Unë e besoj katër. Katër kush? Se të të katërt janë konë pyetje. Shpirtin ta Edhe? A mo men me Albin? Albin e Dogjën. Ajde be lere që ato që mi se vjen. Au, a. Që s'le me fol. Ai, jam rahat jam, rregull. Po, u mundo, i ka dhonë vula asoj puna. Na s'u ne kthejna ma ata. Jo, jo. Na veç na tu, na spekta, na, na veç i na... Vllai madh na e ngroh pak livingun. Na veç i na tu... Tu mendu se shka. Po sigurisht që do mendojmë se çka, se ç'do mendojmë tjetër. Po, na shtu jena burrë. Sa ora është tash? Sa mund të jetë ora? Sa mund të vajtë 2 ora? 3 duhet jetë. Nuk e di pse. Se çka mirë. Labi, të lutem kontrolloje mikrofonin. A peta. A që aty, a që, a që aty si ju afru Klodi këtina afër shumë? O vale, a ka mos i pështë mos për. Mos të arrim vëlla, këtë është mirë, këtë është mirë. Rregull, okej. Unë jam super. A, a më ki pa nervozum që ata? Jo, jo. Stresum? Jo, rregull jam. Po ti s'po na lën me fol, hajde çka me fol. Fol diçka. Fol për shembull qysh qysh e që këta. Hajde ma shka. Sa do të me. Ai. Ma jep që ato me. Ai, o ti, do lëvërzia. Ka. Labi, nga biseda që bëm dje në lavanderi, mësove ndonjë gjë apo? Po mësova. Thjesht folëm. Kur gjë mos e fol sa diç. Sa jam happy. Ky veç kur intereson vet, ja, thirr. Ky veç ç'është? Por kro puna për të për ta jenë në rregull. Qenë happy. Nita dhe këto në qese ti qëroj? Po normal. Okej. E çfarë do me bë këto? Se ti. Thjesht po e ndihmoj. Në më shumë po shkon dëm. Po. Po s'kam çfarë ti bëj me këtë thik. Kjo është hanxhar, nuk është thik. Kanë qenë ca thika të vogla fare, të shkurtra. Mm. Se ku u zhdukën ato se mora vesh. Ka marrë Alba me vetë, shpi. Ja, po ka marrë Alba me vetë. Kanë kohë ato që janë zhdukur. Nuk I është. kum çu në Rovec. Po do i kesh marrë ti, i ke çuar andej. Rovec. Ej, Mm. është e vjetër që ajo. E vjetër? Bone, bone, s'ka problem. Ajo s'është prish, po është e vjetër. Më duket se nga këto patatet ujëse, nuk i kam qef mm. fare. Patatet Kosovës nëse janë shumë të mira. Patate Kukësi. Kukësit? Ka dhe Kukësit, a? Ca po bëni? A? Vllai i madh, hajt lëshona një kongë. Vllai i madh, a, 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 a. Një këngë. Po, ama nëse lunë veç te. Këto janë të mira. Qa është? është këse, burmashin. Burmashin. Italiano.